Nën motor ndhuro një libër të biblioteka të rinj të forumit rinor Keti Youth e filluan që në mëngjes veprimtarinë e tyre në kuadër të ditës botërore të librit. Me mesazhin që t'i jepet më shumë rëndësi librit në jetën e një të riu, të rinjt dhuruan disa libra për ta pasuruar sa do pak fondin e librit të bibliotekës Marin Barleti. Atëherë të rinjt e Keti Youth mblidhen sot dhe sensibilizohen me nismën e bibliotekës për ditën ndërkombëtare të librit, dhuron një libër për bibliotekën. Ne morëm nisëm dhe dhuruam nga një libër të gjithë për bibliotekën. Shpresojmë që kjo të jetë sa më vlefshme dhe ta kemi pasuruar sa do pak bibliotekën. Gjithashtu i bëjmë një thirrje të gjithë të rinjve të qytetit që të lexojnë sa më shumë. Studiuesi Zia Avuka i pranishëm në këtë aktivitet ka folur mbi rëndësinë e nismave të tilla, të cilat sipas tij duhet të jenë më të shpeshta nga qytetarët shkodran, por veçanërisht nga të rinjt, duke promovuar edhe rritjen gjithnjë më tepër të interesimit të rinjve për librin. Aktiviteti i sotëm që kanë zhvilluar të rinjt është mjaft simbolik, mjaft domethënës dhe tepër sensibilizues për të kthyer edhe një herë vëmendjen nga libri për të pasuruar bibliotekën, se natyrisht gjithmonë në qytetet e mëdha, qytetet e vërteta janë forca intelektuale e tyre është madhe edhe me pasurinë dhe fondet e bibliotekave që kanë pas qytetet e mëdha. Dhe krahas institucioneve të tjera kulturore si teatri e tjerë, biblioteka është paka shumë një lloj matësi i vlerave. Mu më vjen shumë mirë që në këtë nismë janë angazhuar pjesa e rive, që është pjesa më vitale e një shoqërie. Dhe nga ona tjetër është mjaft e dobishme kur themi që të rit po i rikthehen librit, po e lexojnë librin dhe nga ona tjetër po e çmojnë librin edhe si një mjetë në është a mjetin ma interesant, ma sublim edhe në realizimin e një dhurate apo të një kontributi njerëzor që është për qytetin. Keti Youth tashmë është pjesë e shumë aktiviteteve në Shkodër, duke u bërë pjesë e shtresave të ndryshme të shoqërisë, por edhe duke i dhënë më tepër vlerë datave të veçanta, të cilat shpesh herë harrohen nga institucionet.